Duket se në teori, të gjithë jemi të gatshëm të respektojmë rregullat e qarkullimit rrugor, por ama, sa e bëjmë ne këtë? Kamera Star Plus ka fokusuar disa nga rrugët kryesore të qytetit të Shkodrës, ku duket qartë se as këmbësorët e as shoferët nuk I zbatojnë këto rregulla. Ndoshta ky mos respektim vjen nga informacioni I pakët për rregullat e qarkullimit rrugor, si për këmbësorët, por edhe për shoferët, por ka edhe nga ata që mundohen t'i respektojnë. E gjithmonë kryesisht fajtor për aksidentet që mund të ndodhin janë shoferët, por pa na shkaluar as faktin se edhe këmbësorët mund të jenë burimi I tyre. E respektoni rregullat e rrugës? Pa. Do me thonë kaloni në vjetë bardhë gjithmonë? Po thuj se. Po shishë që bëtojmë rekla të rrugën. Do me thonë ju kaloni në vjetë bardhë? Po shishë në vjetë bardhë, sa ma është të bile, kanë fillu vizimit e gjanës, dhe mështë në bashki Shkodrës, është punë më mirë. Po marë se të ashti ka mangësi sa të dush, ka ma zbatim rekla nga vetë personat, nga vetë shoferat. Kryesisht, kush janë më shumë fajtorë, shoferat apo këmsorët? Edhe këmsorët kanë fajbëllë. Në kanë gjithmonë sheferi, sa është kemania. Sheferi, po në përgjithësi edhe këmsorët. Po. Kaloni në vjetë bardhë gjithmonë? Urdhë? Kaloni në vjetë bardha gjithmonë? Po, tjetër. Siç shihet, po. Pa mbarësi se shoqja po e bën atë gjë tashmë. Po. Mos respektimi shenjave të qarkullimit rrugor pohohet edhe nga drejtuesit e qarkullimit rrugor në Shkodër, të cilët deklarojnë se tek ne problematika është fakti se s'kemi semafor dhe nga këmbësorët nuk funksionon respektimi pritjes së 120 sekundave në vije të bardha dhe pastaj kalimi. Por e njëjta gjë është edhe për automjetet, me parakalime të gabuara apo edhe kur në vije të bardha janë duke kaluar këmbësorët, çka shpeshherë ka sjellje dhe aksidente.